Mirë, siç e thash më herët, do ndalemi të flasim për sulmin e Izraelit ndaj Hezbollahut, aty ku kanë mbetur të vrarë 492 persona ditën e djeshme në Liban, duke përfshirë 35 fëmijë sipas autoriteteve të vendit. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Gutierrez, u shpreh thellësisht i shqetësuar nga numri i viktimave civil në Libanin jugor dhe lindor të bombarduar nga ushtria izraelite, të paktën kjo është thënë nga zëdhënësi i tij. Un kam zotin Fatmir Mediu, ish ministër i mbrojtjes në një lidhje direkte, dhe Ergys Muzhaqin, ekspert sigurie. Zoti Mediu, mirëdita. Do doja në fakt të ndaleshim dhe të flisim së bashku, përshëndetje Ergys, mirëdita. Do doja të ndaleshim zoti Mediu dhe të flisim së bashku për qasjen politike që kanë ndërkombëtarët lidhur me çështjen dhe sa fuqi ka Amerika, sidomos përpara zgjedhjeve, ta frenojë Izraelin nga ajo që ata e konsiderojnë si hakmarrje. Shkoj, para mendoj që jemi në momente shumë të vështira të një konflikti i cili po zgjerohet lindjen e mesme, dhe nuk dihet se ku e ka fundin. Po të flas për pozicionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Izraeli dhe çështja e Izraelit dhe lindjes mesme është një çështje jashtëzakonisht e ndjeshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si nga pikpamja e sigurisë, por dhe nga interesat politike. Dhe duke qenë në një kohë të infushatës zgjedhore, mendoj që palët përpiqen të shikojnë ndërhyrjen, raportet, por edhe përfitimet dhe interesat elektorale, duke pas konsiderat faktin që lobby apo nëmpesha e Izraelitëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është jashtëzakonisht e rëndësishme për rezultatin e zgjedhjeve, qoftë pikpamje të atyre që kandidojnë për Kongresin, por edhe zgjedhje prezidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një situatë jashtëzakonisht problematike dhe nuk mendoj që në të ardhmen e afër do të ketë ndonjë qëndrim të prerë për të frenuar Izraelin apo për të gjetur një zgjidhje në atë çka po ndodh. Absolutisht pajtoj me një gjë që do në organizatat terroriste, të cilat nuk veprojnë në mënyrë të shkëputur, siç ka qenë Hamasi apo Hezbollahu, të lidhura edhe me Iranin, e kanë edhe ato qëllimin e tyre jashtë asaj që ka shohim ne nga këto sulme apo dhe akte tragjike që ndodhin mbas humbjes jetë të njerëzve të pafajshëm. Të gjitha kanë një zhvillim i cili duhet parë në mënyrë integral, i cili ka nisur në vitin e kaluar, dhe padyshim Izraeli kishte gjithë drejtën për të marrë masat e veta, por për shkallëzimi i kësaj situate po çon viktimat pa fundme, të cilat padyshim janë pjesa më e madhe qytetar të pafajshëm. Sa nën kontroll, të kërkojnë ndjesë për termin, ndoshta nën kontroll, po e kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës Izraelin. A pyet Netanyahu? Kështë një pyetje që do është e vështirë dia për shpërgjigje, do të mendoj që ka kontroll reciprok, Izraeli mbi Amerikën, Amerika mbi Izraelin. Një ekipamje pushtet dhe autoriteti Shtetet e Bashkuara të Amerikës absolutisht që kanë një peshje zakonisht të madhe. Nga pikpamja e ndikimit politike izraelite dhe lobi izraelit, ka një peshë, lobi që fut një peshje zakonisht të madhe në vendimarrjes të Bashkuarit të Amerikës. Pra ka një ndërlidhje, nuk është e shkëputur. Do janë dy vende të cilat kanë tashmë një histori marrëdhënies të jashtëzakonshme me njëra tjetrën dhe kanë edhe ato problemet e tyre. Pra nuk do të jepja një definicion se sa ka peshë Amerika në çështjen e Izrael. Ajo që unë shikoj me keqardhje është që pesha diplomatike dhe politike në zgjedhjet e këtyre konflikteve, siç është rasti i Gazës po dhe i Ukrainës, ka filluar don të zvendësohet më tepër me forcën e peshën ushtarake. Zotë Mediu, vura re ditën e djeshme teksa lexoja fjalimin e kryeministrit Edi Rama në OKB dhe në një pikë të caktuar ai u ndal të thoshte dhe jemi një vend që kibernetikisht jemi sulmuar nga Irani. Në të gjithë situatën që është duke ndodhur mes Izraelit e të tjerë me radhë, flitet shumë edhe për një acarim të Iranit, ndërhyrje të tyre e të tjerë me radhë. Si e shihni të pozicionuar ju Shqiprin, ku Izraeli është një vend mik, ku Izraeli ka marrë mbështetje haptazi nga Shqipëria, por mbi të gjitha me Iranin jemi në një konflikt kibernetik deri tani? Shikor, ne kemi pasur një konflikt me Iranin edhe për shkak të veprimit që ka ndërmarrë qeveria shqiptare për strehimin e rezistencës iraniane të mujahedinëve, dhe kjo u shoqërua pastaj edhe me një sulm kibernetik, por edhe me një sulm qeverisë shqiptare karshi kampit të mujahedinëve, nëse ju kujtohet. Po, përpara një viti, në mos gaboj? Para një viti, afërsisht edhe me lëvizje të tjera diplomatike, largimin e ambasadorit të Iranit. Pra, raportet tona me Iranin janë pothuajse raporte tërësisht prera, megjithëse me sa diun ka një negocim nga një palë tretë që është afër Shqipërisë për të krijuar marrëdhënie bashkëpunimi. Po ashtu dhe raporti i Shtetit Bashkuar të Amerikës me Iranin kanë pasur faza të ndryshme. Në kohën e Trumpit kishte një politikë shumë agresive, një deterancë ushtarake dhe diplomatike. Në kohën e presidencës së Obamës, por edhe Bidenit ka pasur një lloj
politike një qasjen qik më negociatore, do të është, sidomos përse i përket të zhvillimit të arsenalit bërthamor të Iranit. Irani ka lidhje shumë të fuqishme me Hezbollah, edhe ato që ka ndodhin në ngushticën detare që është afër Iranit, dhe absolutisht, do të thënë, lidhja është sa politike dhe ushtarake Hezbollahut me Iranin. Shqipëria ka një pozicion që është vend antar i NATO-s dhe po ashtu kërkon të bëhet aspirant i Bashkimit Evropian. Dhe është e rëndësishme që qëndrimet e veta ti konformoj pikërisht me NATO-n edhe me Bashkimin Evropian, megjithse edhe këto kanë gjurimet e veta, dashmë, nuk janë të unifikuar. S'kemi politikë të jashtme të BE-s të unifikuar, ashtu si shpesh ka dhe nuancat ndryshme edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, po dhe vendet antare të NATO-s. Vjen re një video të shpërndarë në rrjetet sociale, por ishte, kishte dalë si video ekskluzive, si lloj paralajmërimi apo kërcënimi që Rusia i bënte Britanisë, duke thënë në këtë lloj forme mund të shpërthej nëse Rusia dëshiron të godas Britaninë. Në kaunt tjetër kemi Ukrainën me Rusinë që po ashtu e ka një konflikt. Në kaunt tjetër në lindjen e mesme kemi Izraelin që bombardon Libanin e të tjerë me radhë. Të gjitha këto vatra të nxehta apo edhe kërcënime që bëhen mes disa shtetesh, a mund të kenë një moment, po themi, kulminant përpara zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të pasur një ndikim atje tek emri i fituesit? Pra, mund ta trazonte qeverin Biden, të jem më sinqert me ju në pyetje, një shpërthim diku? Ka edhe një vatra tjetër shumë të rrezikshme, tensione, që është vatra do të në Taiwan, apo South China Sea. Pra është pothuajse në të gjithë globin do një situatë do të shumë e paqëndrueshme. Sa kjo do të cënonte administratën amerikane, unë mendoj që jemi në momentet e fundit të zgjedhjeve dhe tashmë politikat e Trumpit apo të kandidatës Harris janë të përcaktuara. Vëmendja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe shoqërisë amerikane është e përqendruar sidomos në drejtim të ekonomisë dhe emigracionit, probleme të mëdha që ka atje, se sa që është e përqendruar në politikën e jashtme. Nuk është se politika e jashtme ka zënë zë shumë vend në qasjen e elektoratit amerikan. Por prapë është një element jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe pa dyshim që një nga politikat që përmend Trumpi është që në kohën që unë kam qenë president, nuk ka pas konflikte, ka pasur vetëm paqe ose janë shkojtur. Po e përdor pra këtë si kartë, po themi. Po e përdor, dhe po situata është e tillë në fakt që do të ka shumë konflikte dhe duket që një lloj shifting në gjeopolitikën të një peshe më të madhe të Kinës në bashkëpunim me Rusinë, në bashkëpunim me Iranin, por dhe me vendet e BRICS-it dhe BE-ja, NATO-a dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës në anën tjetër kanë krijuar një lloj polarizimi të tillë i cili do të thonë gjithmonë provokon konflikte të mundshme në zona të ndryshme. Nuk ka qenë kjo gjuhë asnjëherë. Apo ai provokim që tha ti që bën Rusia, që është një kërcënim kashi Britanisë së Madhe, që është një vend antar i NATO-s, nuk është kërcënim vetëm kashi Britanisë. E fundit, po. Tek përshtrim, ajo që më shqetëson mua dhe po e mbyll këtu, se sa gjithë kjo gjeopolitikë e madhe, Izraela është po ndodhet në rajonin e Ballkanit. Dhe nuk do desha që kryeministri im ta ketë mendjen shumë se çfarë do bëj politikën e madhe apo të mbaj fjalimet më dha. Por çfarë politike, deterancë politike dhe ushtarake ka Shqipëria dhe kush janë rrugët e bashkëpunimit me vendet tjera anëtare të NATO-s për të frenuar një aktor shumë të rëndësishëm në bashkëpunim me Rusinë dhe me Kinën që është pikërisht Beogradi. Lëvizja e fundit Beogradit kanë kohë që ngre shpenzimet pafund ushtarake, kanë një qëllim dhe nuk janë shpenzime që të cilat bëhen herë se askurse ka kërcënuar ndonë Serbinë deri më sot. Beogradi pa armatoset, kjo është ideja, po. Ka një politikë të koordinuar, është armatosur, ka ndërhyrje politike të qartë në Bosnjë-Hercegovinë, ka konflikte të hapura edhe provokuese ushtarake në veriun e Kosovës, ndërhyrje politike dhe kontroll politik në Malin e Zi, ndërhyrje fetare dhe konflikte fetare në Malin e Zi, dhe ne si shqiptar akoma nuk kemi gjetur dot cemi vend antar i NATO-s dhe kush është raporti ynë me vendet e tjera antare të NATO-s për të arritur që të krijojmë një lloj deterance ushtarake për të shmangur çdo konflikt mundshëm rreth në Ballkanin. Ne flasim për çdo gjë, por nuk flasim për vendin tonë dhe sigurinë në vendin tonë apo interesat tonë. Me gjithë ato detyrimin që kemi ne si vend antar i NATO-s ndaj këtyre ngjarjeve. Zoti Mediu, ju falenderoj shumë. Faleminderit juve.